Përshëndetje, sot do të prezantojmë një orë mësimore nga Art Pamor 7 Kosovë. Unë për sot kam zgjedhur mësimin e teksturës nga tematika gjuha dhe komunikimi artistik. Përpara si të dalim tek tekstura, duhet të dim që çdo objekt ka një sipërfaqe të caktuar. Për ta vërtetuar këtë, mësuesi mund të thrasi përpara klasës disa nxënës dhe t'u lidhë sytë. Dhe t'i thotë që të prekin sipërfaqe të ndryshme. Nxënësit, edhe pa e parë sipërfaqen, do të arrijnë të dallojnë që kjo është e lëmuar, kjo është e ashpër, kjo është e butë, kjo është e fortë. Të gjitha këto që tham, pra, të gjitha këto cilësi që ne përmendëm, i referohemi sipërfaqes së objekteve. Sipërfaqja është natyrore ose artificiale. Kur është natyrore, ne e gjejmë në natyrë. Kur është artificiale, është e bërë nga dora e njeriut. Çfarë është tekstura? Kur tham cilësia e sipërfaqes, i referohemi pikërisht teksturës. Tekstura është paraqitja e pikave, e vijave, e formave, e ngjyrave të grumbulluara sipas një motivi të caktuar. Për shembull, ne nëse duam që të japim teksturën e murit me tulla, atëherë do përdor një formë dritkëndore. Në qoftë se unë do të jap teksturën e barit, unë do përdor vija. Dua të vizatoj shiun, do përdor pika. Nëse duam të vizatojmë teksturën e shportës, do përdor vija. Prandaj themi që është një kombinim i pikave, i vijave, i ngjyrave e tjerë. Ose mund të themi që është dhe një bashkësi pikash, vijash, ngjyrash dhe formash. Nëse ne duam ta japim një sipërfaqe të caktuar ose ta gdhendim, atëhere neve krijojmë teksturën e këtij objekti. Pra, ky është ndryshimi midis sipërfaqes dhe teksturës. Sipërfaqja është pjesa e jashme që e rrethon një trup, ndërsa tekstura është struktura e tij. Artistët janë munduar shumë që të paraqesin teksturën në veprat e tyre dhe kjo varet dhe nga stili i tyre. Çdo artist ka shenjën e vet, ka stilin e vet shprehës. Për shembull, tek Max Ernst kemi disa krijime të cilat ai ka bërë vetëm me tekstura të ndryshme, por sigurisht duke krijuar një vepër me një mendim. Ose kemi Paul Klee, i cili gjithashtu përdor tekstura të ndryshme. Kjo varet edhe nga mundësitë shprehëse të mjeteve që përdorin artistët, kjo varet edhe nga mesazhi që do të përcjellë artisti, varet edhe nga tema që ka vetë krijimi. Po të shikojmë teksturat në natyrë, edhe në jetën e përditshme, ato që ka krijuar njeriu, do të vëmë re që aty kemi përsëritjen e një forme sipas një ritmi. Dhe kjo bën të mundur që tekstura të ketë larmi, të ketë variacion dhe të jetë shumë interesante për syrin e artistit. Tekstura në pikturë quhet teksturë piktorike, sepse ne nuk mund ta prekim, ne vetëm e shikojmë nga ana vizuale. Ndërsa në skulpturë dhe në arkitekturë, tekstura është e prekshme. Dhe këtë veti të teksturës e kanë shfrytzuar artistët për të krijuar veprat e tyre, sepse ajo të fton ta prekësh, të fton që ti t'i afrohesh dhe të kuptosh më mirë teksturën. Për shembull, Van Gogh në veprat e tij ka krijuar një teksturë piktorike nëpërmjet përdorimit të panelit me panelata të shkurtra dhe me shumë boj, dhe kjo bën që vetë piktura të ketë një teksturë fizike, por dhe piktorike. Dhe Van Gogh është i pari që ka futur teksturën në pikturë, pasi deri atëherë tekstura konsiderohej si një atribut i skulpturës. Për sa i përket ilustrimeve që janë në libër, ato ilustrojnë më së miri temën mësimore në disa gjini të artit, në vizatim, në pikturë, në skulpturë, edhe në natyrë. Kurrikula me bazë kompetencat synon që lënda e artit pamor mos jetë e paprekshme, mos jetë vetëm brenda mureve të klasës, por ajo të jetë e lidhur me realitetin, sepse supozohet që nxënësi kur e mbaron një shkallë, të jetë kompetent për atë lëndë që ka përfunduar, të jetë kompetent për të zbatuar njohuritë dhe vlerat artistike në jetën e përditshme. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, dhe sigurisht dhe eksperimentimi. Nëse mësuesi i fton nxënësit të eksperimentojnë, ata gjithmonë janë të gatshëm që të japin idetë tyre dhe të krijojnë pafund me teknikat në dispozicion, për shembull me laps, me bojë radhjami ose pastel, me lapsa druri, me ngjyra. Me ngjyra kemi pikturën e Jackson Pollock. Jackson Pollock është një artist
amerikan, i cili jep shumë rëndësi teksturës, ose më mirë shenjës që le boja në te lajo, për të nuk ka rëndësi se çfar imazhi krijohet. Për të ka rëndësi vetë mënyra si boja bie mbi te lajo. Ai punon me dripping, që do të thotë është një teknik që e merë bojën dhe ajo, si shkullon ajo, si bie në rënje të lirë nga dora e artistit në te lajo, dhe kjo është tekstura që ai krijon nëpërmjet vetëm nëpërmjet njollave të bojës që bie në te lajo. Ka shumë mënyra të ndryshme se si artisti e shpreh teksturën dhe ai e interpreton. Pra, teksturën që shikon në natyrë, ai e interpreton duke e hedhur atë në te lajo, duke e gdhendur në skulpturë ose qoftë edhe në arkitekturë. Tekstura në stampim. Vetë stampimi është transferimi një imazhi nga një sipërfaqe në tjetrën. Artistët gjithmonë kanë eksperimentuar teknika stampimi nga një sipërfaqe mbi një tjetër. Të gjitha teknikat e stampimit, kur stampohet imazhi del në të kundërtën të tij, dhe duhet pasur kujdes sidomos me tekstet, me shkronjat, sepse ato duhen vënë në të kundërt që kur të stampohen të dalin ashtu siç neve i njohim shkronjat. Njërisia e teksturës në stampim është që nëse ne kemi në dispozicion materiale të cilat kanë një lloj relievi, ato mund të jenë materiale dhe të përdorimit të përditshëm, mjafton që ti lyesh me bojë, me tempera ose me akuarel ose dhe me lapustila, dhe ne do të përftojmë një lloj vule, një lloj stampe e cila do t'i japi teksturën e saj. Nxënësit mund të bëjnë edhe gdhendje në patate, gdhendje në sapun, ose me mjete rrethanore, edhe me mjetet mësimore, dhe mund të kthejnë fare mirë ato në objekte stampimi. Dhe stampimi ka një tekstur shumë interesante dhe rezultati është gjithmonë i papritur. Ti asnjëherë nuk e di se çfarë rezultati do dali gjatë procesit të stampimit. Tek pjesa e veprimtarive, nxënësit kanë mundësi të krijojnë sipas preferencave, mund të krijojnë sipas imagjinatës, veprimtarit në libër i udhëzojnë, prandaj në libër ka më shumë se një veprimtari, dhe sepse ato janë dhe sipas niveleve, kjo bëhet për arsye që të gjithë nxënësit të përfshihen në procesin mësimor, të gjithë nxënësit të zbulojnë mundësitë shprehëse të teknikave dhe proceseve artistike, dhe t'i zbatojnë ato në krijimet e tyre dhe gjithashtu duke ndarë përvojën me njëri tjetrin dhe duke dhënë edhe opinionin përkatës për vështirësit që hasën dhe mënyrën e realizimit të krijimit. Libri i nxënësit Art pa morë shtat ka të inkorporuar edhe librin digital, ku nxënësi për çdo temë të caktuar do të gjejë informacione shtesë, të cilat paraqiten audio, video, ka ushtrime, kanë teste. Nxënësi dhe vetë mund të kërkojë në internet për një tematik të caktuar, një informacion më shumë, por libri digital i përfshirë është në dobi të nxënësve dhe të mësuesve. Libri Art pa morë shtat Kosovë është i shoqëruar edhe me fletoren e punës, e cila i ndihmon nxënësit të aftësohen në veprimtaritë praktike. Ushtrimet tek fletore e punës paraqiten me nivele sipas shkallës së vështirësisë dhe kanë larmi. Ka lidhje me shigjet, ka ushtrime që duhet të plotësojnë me fjali, ka dhe krijimtari artistike dhe vlerësim të veprave të artit. Ju prezantuam një orë model nga libri Art pa morë shtat Kosovë dhe zgjodhëm temën tekstura nga tematika, gjuha dhe komunikimi artistikë.